rrimi rikthyer në studio e tani më do të jemi në tryezën e diskutimit, aty ku do të flasim për një temë shumë të rëndësishme ku më në fund duket se do të kemi një dritë jeshile për përdoruesit e kokainës, shkencëtarët në Brazil po bëjnë të pamundurën që të gjejnë vaksinën kundër drogës Ermal. Nëse do të arrijet 100%, sigurisht që ishte një fitore e mirë për të shmangur kështu dhe përjashtuar njëherë për gjithmonë atë djesinë dhe atë, le themi, efektin që të jep lënda narkotike tek të gjithë individët nëpërmjet kësaj vaksine duke parandaluar. Megjithatë, është ende në fazë testimi, jemi në Brazil, megjithatë ne jemi në Shqipëri tani më për diskutuar mbi këtë çështje. Do marr gjithë informacionet e nevojshme. Nëse të arrin, do të ketë shanse të realizohet. Kemi ditën e sotme në panel doktor Shpëtim Doksani, adiktolog, toksikolog. Mirëmëngjes, kënaqësi t'ju kemi. Yes. Situata duket interesante, por ndoshta disi edhe e pamundur apo e mundur. Si e shihni ju? Shiko, që në vjeshtën e 2003-shit, pra kanë filluar kërkimet pra një ekip shkencëtarësh nga një universitet i Brazilit, kanë filluar kërkimet se nëse mund të jetë e mundur prodhimi i një ashtu quhet vaksine, e cila neutralizon efektin e kokainës në përgjithësi të substancave hiperaktive në sistemin nervor qendror, duke mos dhënë pra efektet e duhura. Pra, duke mos bërë atë që rritet kur personi konsumon kokainë në sistemin e tij nervor, në sinapset, pra çlirohet me shumicë dopamina, e cila pastaj ka të gjitha efektet zinxhir të gjërave. Si fillim ka euforinë, ka kënaqësinë, ka pastaj vjen me pasojat humbjen e perceptimit, humbjen e logjikës, dëmtimin e shëndetit mendor, sjellje të devijuar etj etj. Pra, për të mos arritur, qoftë në efektet euforike, pra efekte kënaqësisë, dhe qoftë në pasojat mbrapa, kur del efekti i kokainës, presupozohet që kjo vaksinë, ky lloj antitrupi, të futet në organizëm dhe ka aftësinë që të lidhet me molekulën e kokainës. Duke u lidhur me molekulën e kokainës, zmadhohet dhe për rrjedhoi nuk arrin që të shkojë, pra të futet në neuroreceptor. Pra receptori nuk e pranon, pra nuk arrin të futet. Siç futet lishu molekula e kokainës, duke u bashkuar me këtë antitrup, nuk futet dot. Duke mos u futur dot, do të thotë që efektet e kokainës, pra hiperaktive, bllokohet, pra bëhet një blackout dhe nuk ka asnjë lloj efekti kokaina në sistemin nervor qendror. Në këtë mënyrë, pra, shmangen qoftë pra efektet akselerante të kokainës, qoftë dhe efektet post, pra që janë dëmtimi shëndet mentor, dëmtimi i metabolizmit, dëmtimi i sjelljes e gjithçka tjetër që vjen më pas. Shtrohet pyetja, ato sigurisht që janë në fazat fillestare. Biles, kur më njoftuan që do vija këtu, unë komunikoj me një profesorin tim që është danes, që kemi edhe, i cili në fakt ishte pak skeptik, sepse duhet shumë kohë për të nërë. Pastaj, është një vaksin deri diku që bën një interferencë, pra tek qelizët e trurit, pra tek neuroreceptorët, që janë një gamë e gjërë, pra bën interferencë tek sinjalet, po sinjalet janë shumë të komplikuara. Kështu që ishte pak skeptik në këtë pjesë, pra nuk është si një vaksin tjetër që shkon dhe kap, neutralizon virusin, le të themi, si që ishte COVID ose gjithë vaksinat e tjera, që shkon direkt, domethënë me objektiv të qartë, për të kapur të molekulë virusi dhe për ta neutralizuar, në fakt, kjo vaksin të shkoj në një gamë të gjërë sinjalesh e cilat le pak dëshime se e kap apo se kap, pra, të me një ata, këto janë shpresojmë që optimizmi mbetet.
të arrihet, sepse është një gjë mjaft avanguard, sepse duke u arritur këllë vaksine, dimon shumë, po shumë në rehabilitimin e këtyre subjekteve që janë të mbarë. Pra prevenon ose parandalon sëmundjen e vartësisë neuroreceptoriale. Në rast se do të ishte dhe do të jetë kjo vaksinë shumë efikasa, sa përqind e përdoruesve të këtyre lëndëve narkotike dhe flasim për drogën, do të ishte ulja në përqindje e përdoruesve? Sa? Shiko, pra kjo nuk është, le të themim, është terapi po arrit, pra është parandaluese. Dhe është specifikisht më shumë për llojin e drogës, pra kokainën dhe alkolin. Pra të dy, kjo neutralizon këto dy lloj molekulash, pra ndërhyn tek këto. Gjë e cila faktikisht sot nëpër botë është varësia më e shtrirë, më e përhapur përfshin dhe Shqipërinë. Pra varësia nga alkoli dhe kokaina është shumë evidente, është shumë më e madhe se sa tek drograt e tjera. A do ulet përqindja? Sigurisht që do ulet. Sepse bashkë me trajtimin psikoemocional apo këto terapitë konjektive, bioverale, etj., shtohet pra kimikisht edhe kjo vaksin e cila neutralizon efektet e dëmshme të drogës. Ndërkohë, më vjen aty shumë pyetje, megjithëse do të flasim sigurisht për vaksinën dhe megjithëse ajo është ende larg, pra bëhet në formë testimi, por dua të di, ju thatë që deri diku jeni optimist, pra mund të ndodhë, por padyshim është shumë e largët edhe do duhet kohë dhe ka dhe efekte anësore të veta. Mund të mos realizohet për faktin sepse dëmton, themi këto sinjale për receptorët apo gjithçka që ka të bëjë me trupin e njerëzit, apo nga krahu tjetër kemi diçka politike mbase dhe biznesi që do thotë nëse ne parandalojmë njëri e mirë atë, në njërin krah fillon edhe të zhvendoset e gjithë paraja ose bie. Kjo pyetje e dytë, pra kjo argument i dytë për mua nuk, sepse shmangem nuk di çfarë të them, se nuk e njoh, nuk e di deri ku shkon. Si një le themi opinion personal për pjesë, pavarësisht se sigurisht që bëjnë merkatat bën gjithmonë rezistencë, sigurisht sepse bota shkon për fitimet, domethënë duan të përfitojnë, kështu që sigurisht që do të ketë një farë rezistencë, por varet pastaj nga politika globale si do të reagojnë. Pjesa e parë, sigurisht që presim testimet. Pra për herë të parë po provohet që të prodhohet kjo lloj vaksine. Pra po bëhen eksperimente tek kafshët për të provuar a pranohet nga ana metabolike, pra a shtrohet rruga, a shtrohen shinat. Pra jemi në projekt akoma. Dhe për të parë dëmet anësore që mund ta shkaktojë. Pra nuk kemi dieni se sa dëme kolaterale mund na shkaktojë kjo lloj vaksine, kjo lloj antitrupi që do injektohet. Ka informacione deri më tani se cila është përbërja e kësaj vaksine, pra cila nga se ajo do të prihohet? Jo, sepse po të deklaronte principi aktiv, pra dilte patenta dhe pastaj ishte kryer gjithçka ose ja vidhni njëri tjetrin patentën dhe shikë. Edhe bëm shkurt. Patjetër që do të ishte një lajm shumë i mirë në rast se do të kemi në të ardhmen këtë vaksin ose një vaksin të ngjashme që më në fund mund të vinë ndim të gjitha atyre të cilët kanë rënë pre e përdorimit të drogës, adoleshentët të cilët e nisin ndoshta për ta provuar dhe më pas nuk shkëputen nga kjo varësi e cila të bën jashtëzakonisht shumë dëm. Do doja të pyesja, doktor, cilat janë në moshat më të prekura nga konsumimi i lëndëve narkotike dhe si ndikon në organizmin tonë? Tani në praktikisht i ndajmë në target grupe, për shembull janë adoleshentët dhe rinia e hershme të cilët abuzojnë me hashash, e cila sigurisht që është lëndë psikoaktive, pra është drogë. Ju do të thoni hashashi në shumë vende po legalizohet edhe po sigurisht që po legalizohet, por gjithsesi nga ana tjetër po monitorohet rreptësisht. Dhe gjithë sekreti është sasia që përdoren, moshat që e përdorin, target grupet që e përdorin.
Pra në qofë se kemi bifjallat e ka dole shendët dhe tek rinia hershme, kemi kontingent personës të cilët janë me tendenca të së mundës e shëndetit mendore. Pra janë me tendenca kompulsive, obsesive, me karakter të dobët, të brisht, të vetëmbyllur. Këto me njëherë bëjnë shumë dëme. Pra të kjo kontingent zhvillohet me njëherë varësia receptorale, sepse e konsumojnë këtë lloj droge për të mbytur pikërisht problemet që kanë me ankthin, me depresionin, me... Kështu që kategorizohen, por gjithë sekreti është sasia. Sasi e vogël, sasi qoftë për përdorim mjekësor, po qoftë dhe për përdorim argëtimi, si sot e ka për shembull gjithë bota, rinia e botës, që dalin një të shtuna dhe blidhen grup, thonë, o quna vajza ta, thithin nga njerë gjithë cigaren, kështu, si patë keqë. Si patë keqë. Mirë po këto qëndrojnë në këto konture kretë të korekte. Pas taj vinë target grupi i cilë të cilët janë mosha, le them 25 e lartë, dhe nga mosha 20, të cilët përdorin alkohol, kokainë. Po e përjashtoj grupin e heroinës, sepse janë tashmë të përcaktuar, janë tjetër kontingjent. Këto pas taj janë shumë problematikë. Janë shumë problematikë sepse janë në kulmin e moshës aktive. Janë një shumica e tyre janë dhe familjarë, pra kanë krijuar dhe familje. Dhe dëmet të këto, pra duke konsumuar alkohol dhe kokainë, pra duke abuzuar, zhvillojnë varësinë, e cila është sëmundje që pavarësisht nga dëshira e tyre dhe nga vullneti i tyre, i nxjerr jashtë kontrollit. Pra dhe shkojnë dhe përdorin se s'bën. Pra nuk ka motiv emocional, familjar, nuk e di, domethënë, dhe ligjor. Pra edhe pse e kapin, e fusin në rajon të policisë dhe i thonë, shiko, po pive përsëri dhe përshkaktove këto dëme, ne do të fusim në burg. Ai përsëri shkon dhe e pinë. Përse? Sepse ka zhvilluar varësinë receptoriale e cila jep komandën pa dëshirën e tij dhe pa vullnetin e tij. Ky është kontingjenti që përdorin alkol edhe drogë, që ka zhvilluar, shumica e këtyre ka zhvilluar vartësin, pra sëmundje e vartësisë. Kjo sëmundje e vartësisë, a është rikuperueshme në rast se ka një vullnet, personi i cili përdor këtë lëndë narkotike, mund të shpëtoj nga kjo gjëndje, mangëthi? Po. Statistikat botërore dhe tonat bashkë, rezulton që nuk është se kemi një sukses të madhë. Sepse përsëris, po u zhvillua sëmundje varësisë është sëmundje recidive e cila ngelet e brisht gjatë gjithë jetës. Pra, receptorët bëhen të brisht. Në momentin që ato bjen në kontakt me molekulën hiperaktive, qoftë alkoholit, qoftë kokainës, me njëherë reaktivizohet varësia. Si e tillë për është se mundje, si me thënë është që plakë, sa po e mbyllur, po gjithmonë e brisht dhe mund të qahet nga momentin e moment dhe mund të bëjnë lezion. Kështu që trajtimi është shumë i kombinuar. Domthonë, trajtimi farmakologjik ka një pjesë, pra me mjekim, me anti, le themi, antagonist të alkoolit, antagonist të kokainës, por pjesën më të madhe, të këto e zënë dhe duhet të zëjë terapia psiko-emocionale, terapia konjiktive, bio-virale, që i themim ne në gjuhën shkencore. Dhe agjërë sekreti me madhë është motivacioni. Pra një person i cili është imbarur, i duhen motive të fuqishme që ky të shkëputet. Dhe, për pos motivit të fuqishëm, duhet edhe monitorimi dhe observimi i rrept gati-gati gjatë gjithë jetës. Doktor, për shkak të profesionit tuaj, ju jeni njohur trajtime, studime të fushave të varësive të ndryshme. Ne më të njohurat i kemi varësia ndaj lëndëve narkotike, varësia ndaj alkoolit. Çfarë varësish të tjera të veçanta mund të ketë njëri, ose që mund edhe keni të konstatuar gjatë... Atëre, këto futen të këvartësit
varësia ndaj alkoolit, varësia ndaj drogave, quhen varësi kimike. Kimike. Pra, bëhet një mekanizëm fizpatologjik kimik. Po. Pra, substancor. Dhe hiperaktiv. Pra, duhet ta ndajmë. Pra, çdo lloj droge, përfshin dhe alkoolin, është hiperaktiv. Pra, eksiton sistemin nervor që ndërhur nëpërmjet nxjerrjes së dopaminës dhe serotoninës që hedh në qarkullim pa komandë, pa ecyt. Këto janë pra varësi me natyrë kimike, pra kam veprojnë. Pastaj ka varësi të tjera, të cilat janë varësi personaliteti. Addikt personalitet, do të thotë, për shembull, lorat e fatit. Një variant. Bigjosti, një variant. Nuk është se ka një mekanizëm organik, kimik, i cili shkakton këtë lloj varësie. Sigurisht që ka ato disnivelet që krijojnë, zakonisht ta shkojmë paralel edhe me varësitë e drogës. Për shembull, një që pi alkol ka shumë raste që është edhe bigjosçi, pra që luan bigjos. Pra, çekuilibrimi i sistemit dopaminik, i serotoninës, pra i hormoneve të ekuilibrit tonë, pra sidomos dopaminës që na marrë nën kontrol për çdo gjë që bëjmë, sigurisht që ndikon edhe tek këto të bigjosit. Por që nuk kanë përsëris, pra varësia nga bigjosi për shembull, nuk ka një farmakoterapi. Sigurisht që ka terapi psikoemocionale, presionin, motivimin e të tjerë, por nuk ka një terapi që t'i japësh nga goja ose t'i injektosh që, shiko, të shmangim, apo të parandalojmë, apo të rehabilitojmë këtë lloj varësie. Dhe si bëhet për të trajtuar gjithë ata që kanë varësi ndaj marrëdhënieve intime ose marrëdhënieve seksuale? Kjo pastaj është zgjedhje tjetër. Qoftë është natyrale, le të vazhdojnë në këtë lloj varësie. Në qoftë është e devijuar. Okej. Kjo është problem pastaj. Kjo është problem. Çfarë ndodh trurit të njeriut ose le të themi edhe gjithë qenies njerëzore në momentin e parë që bie në kontakt me kokainë, për ta shpjeguar ndryshe, mund të rrezikosh edhe jetën? Për shembull, unë nuk jam një përdorues i kokainës dhe nuk kam provuar kurrë në jetën time. Nëse unë vendos të provoj, larg qoftë. Çfarë mund të rrezikoj tek unë? Pra mund të ketë dëm të mëdha që në momentin e parë? Atëherë, dëmi akut që ne i themim është intoksikimi, po, mbi doza dhe overdoza. Pra që futen tek kategoria e emergjencës akute. Pra, e gjithë historia pas është tek sasia. Sepse duhet të konsumuar një sasi të madhe në një okazion të vetëm, rrezikon shumë sepse grumbullohet toksiciteti i lartë në tru dhe bën blackoutin e trurit. E njëta gjë për alkoolin, e njëta gjë për kokainën, e njëta për çdo lloj droge. Por varet edhe nga përsëris, tek të brishtët, tek ato që janë të sëmurë. Për shembull, nëse unë jam i sëmurë me depresion madhor, një konsumim qoftë i moderuar i substancës mund të shkaktojë edhe vdekje. Megjithatë, ne kemi dëgjuar nga ambidoza që përdoruesit e këtyre lëndëve narkotike, sidomos të drogës, që kanë humbur jetën, ëh, përdorimi masiv dhe duke kaluar mbi dozën e drogës, të çon në humbjen e jetës. Patjetër, patjetër. Pikërisht pra njëti, ky është mekanizmi. Vartësia kërkon rritje tolerancë. Pra, neuroreceptorët tanë nuk ngopen me një sasi të caktuar. Kështu që kërkesa për të konsumuar akoma sa më shumë punë është e madhe. Sa më shumë të konsumojmë, aq më shumë rritet niveli toksik i gjës dhe kalojmë në overdose. Pra overdoza mbi doza sigurisht që çon deri në vdekje. Humbjen e jetës. Fakti që po e diskutojmë dhe diskutuam se çfarë pasoja sjell, nga ana tjetër do donim të dinim sa si benefite. Trajtohen, si trajtohen këta ose ku mund të drejtohen, sepse është një temë shumë delikate, doktor, dhe ndoshta do i virim në dima adoleshentëve, ndosha familjarëve të ndryshëm që më të rritur se sa adoleshentët, të cilët kanë rënë prej përdorimit të drogës. Si mundet të shërohen dhe të shpëtojnë
nga kjo vartësi e madhe. Ku duhet të drejtohen? Eksakt. Gjë e parë që duhet të kthejmë sytë, se kemi fat të mirë në shqiptar që akoma kemi familjen të fuqishme. Pra nuk e kemi familjen indiferente. Familjen e kemi si institucion e kemi të fuqishëm. Atëherë gjë e parë është familja. Pra një vëlla më i madh, një motër më e madhe, një mama, një, edhe pse kanë okupimet e tyre etj. Duke parë që situata jashtë është shumë e rrezikshme, në fakt është e rrezikshme, sepse është droga në gjithandej. Le të jemi realist, ta themi tërëç. Atëherë familjarët duhet të jenë alert, duhet të jenë shumë vigilent për të detektuar, për të zbuluar sjelljen tek fëmijët e tyre. Se gjëja që shikojmë ne tek të droguarit është devijacioni sjellor. Pra, po pat sjellje të devijuar nga ç'kishte më përpara, do të thotë që ka diçka që nuk shkon. Pra fillon tek familja, e cila më një herë shkon dhe sensibilizon psikologët, sociologët, miqt, mësuesët, të gjithë sistemin social shoqëror që ne kemi, të cilët më pas të orientojnë tek mjeku i familjes, të cilët më pas të orientojnë tek specialistët që jemi ne. Pra kjo është mënyra pikë së pari për t'i zbuluar. Pastaj fillon sensibilizimi i tyre, sensibilizimi nëpër shkolla, nëpër kudo që janë, domethënë. Pastaj qoftë se janë bërë për trajtim dhe rehabilitim klinik, atëherë vin tek ne dhe i trajtojnë. Kam një pyetje të shkurtër, por jemi edhe në limitet kohës. Doktor, kemi dëgjuar shpesh që shumë vartës përdorues të drogës mjekohen, por ata dhe abuzojnë gjatë kohës që mjekohen. A është e rrezikshme kjo? Mjekimi? Sigurisht që është e rrezikshme, sepse pra janë dy gjëra antagoniste, domethënë këtej mjekimi, këtej kokaina apo kushdo qoftë, ndodh alergjia, ndodh reaksioni. Por sigurisht në treg tani nuk janë këto shkatrimtare, domethënë që po e pive ti këtë, po pive ne këtë do vdesh. Nuk ndodh kjo, nuk ndodh kjo. Ajo që do të thoja unë që ti mshoja pak fort, në qoftë se më premtuat edhe pak, është nuk është problemi i madh social. Pra hap plak të mëdha sociale, pra një i mbarur nuk është i smur vetëm për vete, por ka smur gjithë familjen. Sigurisht. Ëh? Pra është plagë e madhe sociale. Në këtë plan po punohet në Shqipëri. Unë doja që kolegët tanë, kudo që janë, mjek, të sensibilizojnë akoma më shumë, sepse ka një farë neglizhence. Pra ka një farë neglizhence që thotë, ha mos e alkool ka pirë, ha mos e i droguar është. Ndërkohë nuk llogarisin pasojat qoftë klinike që ka, pra diagnozat shoqëruese që ai ka zhvilluar për shkak të varësisë, pra për shkak të abuzimit me alkool dhe me drogën. Pra, ati i ka ndodhur, le të themi, ka ndodhur në Londër, që trombozë, hemoragji cerebrale etj. Për shkak të kokain, ama se i droguar është lëre. Ka ndodhur atje, ku është mjekësia, ku, jo këtu ke ne. Prandaj, sensibilizim, sidomos tek ekipet mjekësore sociale që ne kemi në Shqipëri. Doktor, ju si mjek profesionist i fushës për të njohur më mirë gjitha këto elemente, besoj ju është lejuar të provoni në një moment apo është e pa alkoolin e kam provuar. E kam pirë dhon si gjithë tjerët. Por që hashashin e kam pirë vetëm një herë kur më tjenë në studime në Rom. Po di që kam shku kokainën. Jo, vetëm këtë cigare hashash. Kokainën s'e kam provuar. Faleminderit shumë, e mbyllët të mirë me mesazhet pak më para. Faleminderit edhe ditën e mbarë. Mirë, do shkojmë më një herë tek edicioni informativ i orës 8 dhe do rikthehemi sërish në studio për të diskutuar të tjera tema. Shkojmë.